Televizioni News po qëndron para shkollës 7 marsi të fshatit Opaj të komunës së Likovës për të parë nga afër përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor. Përpos kësaj të shohim se si është gjendja e numrit të nxënësve, pasi që lëvizjet e popullsisë jashtë vendit janë të konsiderueshme. Mirëdita drejtor, faleminderit që ndatë ku të intervistojni në Televizioni News. Kur është themeluar shkolla në fshatin tuaj? Faleminderit Televizionit News që keni gjetë kohën të vini na vizitoni. Unë jam Besnik Ibrahimi, drejtori i shkollës fillore 7 marsi nga fshati Opaj, komuna Likovës. Shkolla jonë është themeluar në vitin 2006 me datën 25/8. Domthonë ku e ka marrë dhe emrin 7 marsi. Si keni filluar fillimet e vitit të ri shkollor? E jeni përballur me probleme materiale me libra? Si çdo shkollë besoj edhe ne, njëjtë domethënë kemi mungesë librave fillim vitit shkollor, po përgatitjet qira teknike dhe sanitare kemi bërë domethënë me shërbimin teknik dhe administrativ dhe profesional, ku jemi përgatitur dhe nxënësit e kanë gjetë domethënë objektin e shkollës të pastër dhe me kushtet më të vëlefshme domethënë për të filluar vitin shkollor si normal, për vitin 2023-2024. Si është numri i nxënësve gjatë këtyre viteve të fundit, pasi që dihet se emigrimi është i madh? Po. Te shkolla jonë, domethënë, nëse mirë të regjistrimin klasën e parë, standard viteve të fundit, domethënë 4-5 vite i kemi ka 23 nxënës për dy paralele. Nëse mirë të më tepër, domethënë ka një ramë të nxënësve, po shkolla jonë, domethënë, ashtu sillet, domethënë me numrin përgjithshëm, nuk ka shumë ramë për arsye se kemi edhe nxënës që vinë edhe prej çera vendeve, prej çera fshateve, po edhe prej qyteteve që regjistrohen te shkolla jonë. Gjatë pushimit të verës, a ka pasur ndonjë renovim në shkollën tuaj? Në shkollën tonë gjatë pushimit të verës nuk ka pasur renovim, por sepse i presion kushtet të krejt. Këtu gjatë vitit 2016 është bërë renovimi i mbretëshëm i shkollës, ku është bërë dishtë ndryrimi i ndryshimes, ndryrimi i drejtarëve, dyerve, nxemjeve qendrore, dhe është bërë lirja e mbretëshme i shkollës. Dhe më thonë, neve tash shpresojmë që të armon të punohet më tepër të shkolla jonë. Sa është shkolla e angazhuar me projekte nga donatorë të ndryshëm dhe cilat ishin përfitimet e tyre? Për arsye se është bërë renovimi i shkollës, do të thonë neve si shkollë gjithmonë çdo vit bëjmë kërkesën të shoqatat, po dhe nga donatorët, ku përfitojmë jetën mësimore, do thotë, çka janë të nevojshme për të zbatuar procesin mësimor. Kurse tash bashkëpunim me komunën, kemi bërë projektin e shkollës, që shpresojmë edhe një planu nga Ministria e Arsimit, për shkollën i cili, dhe më tonë, objekti shkollës është në rindërtim dhe në bitërtim, ku dhe tjetë shumë një projekti madhë edhe ku të plëtsun të gjitha kushtet e nevojshme për nëzënse dhe punëtorët që punën të shkolla jonë. Edhe shpesun se shumë shpejt të realizohet këtë projekt. Fillimi i vitit shkollor ka qenë, të themi, pak sa i vështirë, për shkak të mungesës së librave që i kishëm, dhe prapë vazhdojmë t'i kemi, po shpresojmë që do t'na i sjellim, thonë, ditëve në vijem, që ta kemi mësimin sa më efektiv, për shkak se nga mungesa e librave, më thonë, shkaktuhet, të themi, parregullsi, nxënës e, domethënë, të janë më të lirshëm, të kenë libra, jo që të ngurrohen njëri me tjetrin, më thonë ti ulim ka 4-5 nxënës në një bank, po secili ta ketë librën e vet. Si zakonisht, më thonë e bëjmë për secilin nxënës që ka nevojë libra, më thonë i porosisim. Mirë, por në fund vitit shkollor si zakonisht, më thonë ai sjellin me pakis librat, kemi mungesë vazhdueshme. Nxënësit janë të rregull, zakonisht më thonë vinë, por ato që mungojnë, më thonë kemi arsye veçanta, më thonë na lajmërojnë para prakisht, po kryesisht vinë, janë të rregullt.